Nderuar shikues në këtë edicion informativ nga titulli kryesor të lajmeve veçoi shënohet viktima e tretë nga Covid-19 në Shqipëri. Për shkak të komplikacioneve humbi jetën një 71 vjeçar me origjinë nga Kuçova. Harta e koronavirusit u zgjerua në mbrëmje me 4 të infektuar në Vlorë, por ata ende nuk janë shtuar në buletinin e Ministrisë së Shëndetësisë. Zyrtarisht gjithsej të prekur janë 89 persona. Italia shënoi një tjetër ditë tragjike. Në 24 orët e fundit pati 651 viktima nga koronavirusi, duke çuar numrin total në 5476. Bilanc tragjik edhe në Spanjë dhe në Iran. Kancelaria gjermane hyn në karantinë pasi doktori që e vizitoi doli me Covid-19. Shqipëria kaloi një të diel në izolim, në rrugë ishin vetëm policia, ushtria dhe media, ndërsa rastet e atyre që dolën nga shtëpia ishin sporadike. Ndërkohë gjithë java në vijim do të vazhdojë me regjimin e daljes nga shtëpia nga ora 5 e mëngjesit deri në 13. Kryeministri apelon sërish për të qëndruar në shtëpi. Tani më gjerësisht me përmbajtjen e këtij edicioni informativ, Ministria e Shëndetësisë njoftoi se në mbrëmje ndroi jetë një pacient i shtruar në spitalin infektiv i konfirmuar me Covid-19, i cili vuante nga kanceri në mushkëri në stad tejet avancuar. 71 vjeçari me origjinë nga Kuçova, i trajtuar më herët në spitalin universitar Shefqet Ndroqi, prej 7 ditësh ishte shtruar në spitalin infektiv dhe gjatë mbrëmjes pati një komplikacion të menjëhershëm kardiak arterial që i shkaktoi vdekjen. Ai vuante edhe nga disa sëmundje shoqëruese. Me vdekjen e 71 vjeçarit, numri total i viktimave në Shqipëri nga koronavirusi shkon në 3. Ministria e Shëndetësisë njoftoi mesditën e së dielës se në vend u shtuan edhe 13 raste të prekur me Covid-19, duke çuar numrin e të infektuarve në gjithsej 89. 3 të sëmurë ndërkohë kanë dalë nga spitali të shëruar. Harta e Covid-19 në Shqipëri zgjerohet edhe me Vlorën, një familje me 4 antar, një çift bashkëshortësh 69 dhe 50 vjeç, gjyshja 77 dhe një djalë 24 vjeçar. Sipas drejtorisë së shëndetit publik janë konfirmuar si të prekur nga koronavirusi. Dyshimet e para janë se 4 personat janë infektuar nga djali tjetër i familjes, i cili ka shkuar në Vlorë nga Bergamo më 8 mars, ndërsa tani ndodhet në Gjermani. Shqetësimet u kanë filluar më 11 mars. Të dielën ata kanë bërë tamponin, pas të cilit rezultuan pozitiv dhe u dërguan në Tiranë. Djali i mbritur nga Italia qëndroi një javë në Vlorë, më pas u kthyer në Gjermani. Drejtoria lokale e shëndetit publik po merr në pyetje fqinje të afërm që kanë patur kontakt me këtë familje. Italia publikoi bilancin e 24 orëve të fundit sa i përket të prekurve me koronavirus. Numri i viktimave ka shkuar në 5476. Vetëm në një ditë janë shënuar 651 të vdekur, numër më i ulët se ai së shtunës. Të infektuarit e rinj janë 3107, duke çuar në 46638 numrin total të rasteve aktive. Numri i të shëruarve ka shkuar në 7024, ku 952 janë në 24 orët e fundit, ndërsa 3000 janë në gjendje kritike. Ndërsa numri të vdekurve në të gjithë botën ka shkuar në 14611. Të dielën listës së shteteve që kanë konfirmuar vdekjet e para janë shtuar edhe Kosova e Maqedonia e Veriut me nga një viktim secila, Rumania dhe Kolumbia me 2, Andora, Afganistani dhe Guami me nga një viktim. Ndërkohë, siç e shikoni edhe në këtë grafik, Italia është në vendin e parë sa i takon numrit viktimave. Në vend të dytë vjen Kina, që ka mbyllur betejën me koronavirusin, Spanja vjen e treta dhe Irani është i katërti. Kancelaria e Gjermanisë Angela Merkel futet në karantinë për 2 javët e ardhshme pasi doktori që e vizitoi atë rezultoi pozitiv me koronavirus. Politikania më e rëndësishme e Europës bëhet shu e para nga liderët e kontinentit që izolohet nga koronavirusi. Gjermania ka regjistruar deri më tani 93 viktima dhe ka 24.447 raste aktive, ndërsa janë shëruar 266 të tjerë. Gjermania deklaroi të dielën se do të shtojë masat për të parandaluar përhapjen e virusit, madje gjobat për ata që shkelin rregullat
mund të shkojnë deri në 25.000 euro. Shqipëria kaloi një të diel në izolim, në rrugë ishte vetëm policia, ushtria dhe media, ndërsa rastet e atyre që dolën nga shtëpia ishin sporadike. Ndërkohë e gjithë java në vijim do të vazhdoj me regjimin e daljes nga shtëpia nga ora 5 e mëngjesit deri në 13. Sidorela Gjoni. Këtë të diel duket se të gjithë qytetarët e kryeqytetit të Tiranës janë bindur urdhrit të qeverisë për të qëndruar në shtëpi, madje dhe ato raste sporadike, le të themi nuk krijojnë as 1% të tyre. Pra 100% e qytetarëve të kryeqytetit të Tiranës kanë qëndruar këtë të diel në shtëpi ashtu si asnjëherë tjetër që prej ditës që Covid-19 ka prekur Shqipërinë. Duhet theksuar gjithashtu se edhe makinat nuk kanë qarkulluar në kryeqytetet, vetmet automjete që kanë lëvizur në Tiranë kanë qenë ato të forcave të armatosura, të policisë së shtetit dhe të medias. Gjithashtu vlen për të theksuar se asnjë këmbësor nuk është shoqëruar nga policia. Ato raste pak sporadike që ka patur janë këshilluar nga policia për të kthyer në shtëpi. E kështu mund të themi fare qartë se të gjithë janë bindur urdhrit të qeverisë. Por si ishte Vlora, Fieri dhe Berati në këtë të diel të izolimit, Andi Bora ishte në të 3 qytetet. Këtu ndodhemi në qytetin e Vlorës, në një nga zonat më të frekuentuara të këtij qyteti, siç është kjo e Lungomares, por siç mund të shihet në pamjet pasmeje, nuk ka as edhe një lëvizje. Duke se tashmë qytetarët vlonjat kanë vendosur të respektojnë rregullat duke qëndruar në shtëpi. Ndërsa këtu, ndodhemi në autostradën Vlorë-Fier, dhe mungesa e lëvizjes së automjeteve nuk vjet re vetëm në kaun ku ne po udhëtojmë, por edhe në anën tjetër të rrugës. Edhe qytetarët e Fierit kanë vendosur të respektojnë rregullat e vendosura, siç mund të shihet pasmeje. Mungon lëvizja e automjeteve, por edhe e qytetarëve, ndërkaq në anën tjetër, edhe bizneset vijojnë të jenë të mbyllura dhe do mund të hapen vetëm ditën e hënë në orën 5 të mëngjesit. Edhe qytetarët e Beratit po vijojnë të qëndrojnë të vetizoluar në shtëpi. Rrugët, lagjet dhe zonat më të frekuentuara të këtij qyteti tashmë janë bosh. Të vetët mjetet të cilat shihen të lëvizin në Berat janë patrullat e policisë rrugore, të cilat po kujdesen që çdo qytetar të qëndrojë në shtëpi, duke bërë kështu të mundur mos përhapjen e Covid-19. Për Top Channel, nga Berati, Andi Bora. Në Kakavi dhe Kapshtic të dielën hynë në këmbë shumë emigrant, madje disa mbetën në Tiranë dhe kishin të pamundur të mbrinin në Shkodër. Ata i treguan gazetares Anila Hoxha peripecit e këtij udhtimi. Në situatë pandemie, një nga pjesët më të vështira është të gjendesh në rrugë dhe të mos dish me çfarë të udhtosh. Kjo është historia e 5 qytetarëve nga Shkodra, të cilët janë nisur nga Mikonos për të ardhur në shtëpitë e tyre në Shkodër dhe tashmë kanë ngelur në mes të rrugëve. Përshëndetje. Si quheni? Ramadan Halej. Jeni nisur? Nga Mikonos. Nga Ishu. Kë po prisin tani këtu? Kush na çojnë për Shkodër? Po na zgjetën këto në fogon. To shkojmë me fogon. Këta dojnë prisni këtu se do biri një fogon polici. Se di jasun. Nga Greqia, me çfarë keni ardhur deri në kufi? Me traget kemi ardhur deri në Athinë. Pastaj në Athinë kemi paguar parë, kemi ardhur me taksi deri në Kakavi. Se s'lejohet ty deri. Kakavi deri këtu në Gjirokastër, domethënë prefekti i Gjirokastrës për një mjet mall, domethënë një fogon, dhe na futi gjithë sa ishim aty 15 veta, se di. Nga 30 euro na kanë marrë. Edhe na morën nga 30 euro. 30 euro. Deri Tani këtu. keni ngel këtu. Si do shkoni në Shkodër? Në Greqi u ndërprej puna, për këtë shkak keni kthyer? Po normal. Por ata shtyr herë domethënë. Se të kishte punë, s'pat më marr, pat më prit derisa pasosh çdo gjë. Kishim. Nuk patët mundësi të njoftoni dikë që të vit ju marrë me automjet Po, autorizuar? e kishim. Po nuk jepshin as i lloj shtunë dile tha është ta, automatikisht e bllokuar. Gjitha rrugët e vendit ishin bosh, dëshpëruese kjo. Normal. E njëjta gjë keni bërë të njëjtin udhtim bashkë nga njëjti vend, nga Nga Mykonos. Mykonos. Kena ardhur nga Athina kemi ardhur në Kakavi. si do ta zgjidhni këtë çështje? Tash i presëm nga ministri se na premtoi, si i çej tha me një fogon tha, atëherë varet, ç'të të bëjmë. Ku jetoni?
Na jetojmë Shkodër, në Postrip, në mes. Në të kundërt, në rast se nuk zgjidhet, pra në rast se nuk gjendet një automjet, çfarë do bëni? Po të shkojmë në rrugë kështu, me taksio, me çfarë do na mundsohet mik. Me para. Me trim këtu, çfarë bëjmë? Ose trim këtu. Na jemi nga Gjirakasa, na mori 30 euro me urdhën e prefektit. Për person. Po, ju e dinit që ndërkohë ishte ndaluar liri dalja këtu në Shqipëri? Po na kena ditë, po na erdhmë se u blloku dhe Grecia. Aty ka në pauzë, çdo. Vetë qytetarëve të cilët kanë një histori të ngjashme, sikurse historia që ne sapo ju treguam në rrugë, ka vetëm efektiv policie dhe persona të cilët janë të angazhuar për të kryer një shërbim në interes të publikut, sikurse janë edhe gazetarët. Për Top Channel, Anila Hoxha. Kryeministri Rama sërish kishte një mesazh për të gjithë për të qëndruar në shtëpi. Të mos jemi rigoroz në këtë luftë dhe si mund mos na mjaftojnë 8 orë për të blerë normalisht bukën, ushqimet e tjera, medikamentet ata që kanë nevojë dhe për të kthyer në shtëpi. Nuk duam të zgjohemi herët që në 5, anë 6, anë 7 mëngjesit dhe duam të turremi të tërë në orën 10-12 në për dyqane, në për tregje, në për rrugë. Kjo nuk shkon fare. Nuk shkon fare kjo mënyrë në këtë luftë dhe ne nuk do ta lejojmë. Dhe nesër mëtej, siç e thash dhe dje, forcat tona të rendit nuk do të tolerojnë askënd që nuk do që ta kuptoj se grumbullimet pa rregull dhe rradha distancash të sigurta në për tregje e në për dyqane dhe xhirot në për rrugë janë të palishme, janë të rrezikshme dhe janë të pa tolerueshme në këtë luftë. Një mesazh i veçantë në këto ditë për të qëndruar në shtëpi drejtohet gjyshërve që të gjithë ne i duam shumë. Ata janë kategoria më rrezikuar nga koronavirusi e u kërkohet që të shmangin daljet edhe në oraret ku lëvizja është e lejuar. Sokol Bregu. Ministria e Shëndetësisë lajmëroi se mosha mesatare të shtruarve në spital është 54 vjeç. Pjesa më e madhe e tyre janë gjyshër. Pavarësisht thirrjeve të shumta të qeverisë dhe të medias, të moshuarit sërish vërshojnë në rrugë në orët që lejohet qarkullimi. Koronavirusi po sulmon egërsisht më së shumti gjyshrit, ndaj kjo është koha për t'i ndihmuar. Kjo nuk është koha për t'i puthur, kjo është koha për t'i dërguar vetëm një mesazh. Gjyshi dhe nona rrinë në shtëpi. Kjo nuk është një kohë për të menduar se njeriu ka vetëm një vdekje. Sot është koha për të parë të ardhmen. I dashur gjysh, kjo është shkolla. Është mbyllur. Mase do të rri kështu edhe në prill, base edhe në maj. Por një ditë do të hapet në nëse ti nuk je aty për ta çuar nipin dhe mbesën, siç ke bërë çdo ditë, ai do të mërzitet shumë me ty. E dashur nën, ky është kopshti dhe ky është i mbyllur dhe nëse rri në shtëpi dhe nuk lëviz, ti sërish do ta çosh nipin dhe mbesën në krah, si çdo mëngjes për ta pritur pasdite. Ky është Alvini. Jetoi në një ferr prej vitesh të tëra. Gjatë kohës në një lufte të egër në Siri mendoi vetëm një dëshirë. Mbase, edhe kur kishte ditëlindjen dhe frymte qirindt me një tortë imagjinare, Alvini kërkonte gjyshin. Asnjëherë mos harro si Alvini ka mira kudo në Shqipëri, sepse ne shqiptarët çdo gjë e kemi të lidhur me gjyshin dhe nënën. Mos dilni nga shtëpia gjyshi dhe nëna derisa të ikë koronavirusi. Nëse nuk e bën për urdhrin e shtetit apo moralin e medias, bëje për të ardhmen, nipin dhe mbesën. Gjyshi dhe nëna, mos dilni nga shtëpia. Koronavirusi do t'iki shumë shpejt dhe ti duhet i sjellësh nipin dhe mbesën sërish në kopshtin zoologjik. Këndet e lodrave në të gjithë Shqipërinë janë bosh, fëmijët janë të mbyllur, por prandaj kanë një mesazh. Bruna Kërçiku. Kjo nuk është pamja që do donim të shihnim në një ditë të bukur pranvere plot me diell. Këtu sot çdo gjë duhet të gumzhinte nga zërat e fëmijëve, nga të qeshurat e tyre. Por kjo është pamja e domosdoshme për të mbrojtur ata, për të mbrojtur njëri tjetrin. E duket se janë pikërisht të vegjëlit ata që e kanë kuptuar më mirë këtë situatë, e bëjnë apel ndaj atyre të rriturve që sot shkelin rregullat. Ju lutem, centroni në shtëpi, lani duhet spes, vetëm kostu na bëni të gjithëve. Ju takofse. Mos dilni nga shtëpia ju për koronavirusin, duhet të lani duart shpesh, tani fruta, perime, mos prekni me duar syt,
Punën dhe goja. Përshëndetje të gjithë shqiptarë, dhe pse koronavirusi ka ardhur në Shqipëri, neve do ta mposhtim duke mbajtur higjienën sa më të pastër. Babi im gjithmonë thot, jo, që vjoni në shtëpi, sa unë jam në spital. Babi im është infermier, ai është hero, shpëton njerëz. E ndërkohë që jemi në këtë situatë, le të përpiqemi të mësojmë diçka prej saj. Le të përpiqemi të mësojmë se sa e rëndësishme është të kujdesemi për njëri tjetrin, të jemi një shoqëri më e dashur dhe më e bashkuar në dobi të të gjithëve. Ndërsa të vegjëlit duket se kanë mësuar rregulla të arta për sa i përket higjienës personale, rregulla të cilat do t'i shërbejnë gjatë gjithë jetës. Duhet të lajmë duart me sapun njëherë mirë nga 20 deri në 30 sekonda. Është ndaluar të prekim syt, hundën dhe gojën. Duhet qëndruar në shtëpi këto ditë, sepse kuptojmë më vonë se sa shumë e deshëm njëri tjetrin. Dua të shkoj tek lodrat, por jo tani, edhe pak. Ne doja dalim! Një gjë është e sigurt, edhe kjo situatë do të përfundojë. Le të shpresojmë sa më shpejt. E ndërkohë, le të mbajmë mend se sa e rëndësishme ishte të qëndronim pranë njëri tjetrit. Tirana këtë të diel ishte e gjitha në izolim, por jeta vijon sërish pas dyerve dhe dritareve. Juli Ristani. Gjendja e shtetërrethimit ka bërë që njerëzit i kufizojnë lëvizjet e tyre vetëm brenda banesave, kalojnë nga një dhomë në tjetrën, më pas shkojnë në balkon, kthehen prapë brenda. Në një vështrim të përgjithshëm në këtë zonë të bën përshtypje një fëmijë tek kaluan me biçikletë në verandën e shtëpisë. Më pas një zotëri që ka vendosur në dritare simbolin ton kombëtar flamurin. Më tej një i moshuar teksa ty mos një cigare, familjar që pinë së bashku kafen e mëngjesit. E me qëra fjala tek kafja është një nga artikujt që është shitur më shumë përgjatë këtyre 2 javëve të shtetërrethimit. Ardhur pranvera pavarësisht se ne nuk po e përjetojmë shumë. Në qoftë se më parë rrugët gëlonin nga njerëz dhe nga turistë të shumt që vizitonin vendin ton të vogël, sot gjithçka është e zbrazët. Në për rrugë qarkullojnë vetëm punonjës që lejohen nga ligji dhe forcat të policisë dhe të ushtrisë. Vendosja të gjithëve ne në karantinë ka bërë që të vlerësojmë edhe ato gjëra që më parë nuk i vinin më re fare, si për shembull videoja e këtij zotërie në Itali, që është ngarkuar të dalë nga shtëpia për të derdhur plerat. E të mendosh që dikush do të përjetonte një lumturi kaq të madhe vetëm duke dalë jashtë për të derdhur plerat. Për Top Channel nga Tirana, Juli Ristani. Izolim, por edhe humor brenda 4 mureve të shtëpive. Klodian Zhivari na tregon se si i kalon këto ditë një familje në Shkodër. Betejë me koronavirusin fitohet duke qëndruar në shtëpi, duke kujdesur për veten dhe për familjarët, por edhe me optimizëm dhe humor. Në Shkodër humori nuk mungon. Fatmir Bashki është një qytetar me profesion kuzhinier, por që njihet për batutat e tij. Këto ditë ai po respekton vetë karantinën, por çfarë po bën ai në shtëpi? Fatmir, çfarë po bën Fatmir? Po loj men, ky virusi shkajta, ti vetë kongit? Po loj men se kina do punë me grunë. Unë me lo endë, me shi, me shtëpu, me regullu shpin, ma të në grujeme. Po shu i fje, ose dhe më prap me hi gjama e tapetave, bile ka shumë po borën me tapeta e ta ditë sa, po më thujnë, ku e shqit ha Aladin, si ke një. E shtu i kina do punë të shi. E ka që fort po, ashtë ujë sa kena frikë, se për në vjen fatura e ujët po të e përse sa e dritave. Fatmir, e vështirë qëndrosh në shtëpi? E vështira është, unë mendoj se këtë luftë do ta fitoj. Unë e kam zënë frontin tim. Armiku në kohë ka lënë, sot kemi këtë. Por u shmendme, që ditën të po telenovela turke, të pik kafe turke, ka 20-30 copë në ditë. Fatmir, a po vjen fëmijët mësimin online? Po, unë kam vajzën e vogël, e herë mendova se ato lujt me mu, se po shifsh ato shi televizorin. I thëmë, po ti, që të ka gjithë, kur thëmë, ka thëmë, susja me shqitë rrosën e zesë, edhe
Po ngit të vrap në përshpije, thët gruja që ka, kjo vojë që ngit lene i thëmë, se ka orën e fiskulturës në duke, se ka thonë e kena online. Unë thëmë që të rrimë në shpitë, svatojmë këta masa, edhe një apel kam edhe për kryeministrin, me që në mësoj, me la durët, tash pa në mësën, kur të marrën kjo punë, i shohë me la burqet, se në me Në këto ditë të izolimit në shtëpi të gjithë kontaktojnë me mjeku përmes telefonit dhe padyshim pyetjet më të shumta janë rreth koronavirusit. Gjatë këtyre ditëve, qëndrimi në shtëpi shumë qytetarëve u kanë lindur pyetje rreth COVID-19. Për këtë arsye, shpesh telefonojnë mjekun e familjes në mënyrë që të kenë më tepër informacion. Jemi ndalur në poliklinikën numër 8 për të folur me doktoresh Vlera Lekaj, e cila na tregon më tepër rreth pyetjeve që merr nga qytetarët. Çfarë pyetjesh kanë më tepër personat të cilët telefonojnë këto kohë? Sigurisht që pyetjet më së shumti në këtë periudhë që vijnë nga pacientët janë të lidhura me situatën që po përjeton së fundmi e gjithë bota, që ka të bëjë me përhapjen e pandemisë COVID-19 dhe shqetësimet e tyre lidhen pikërisht me simptomat dhe shenjat që kjo klinikë shfaq. Sigurisht duke qenë se jetojmë në një periudhë, kemi tashmë probleme të ndryshme të shfaqura, siç janë problemet e alergjisë dhe virozat e stinës, sigurisht dhe simptomatologjit janë të ngjashme me njëra tjetrën, atëherë dhe shqetësimet e pacientëve janë për të ditur dhe për të informuar nëse ka ndonjërin nga këto probleme, dhe sigurisht shqetësimi i tyre më i madh është nëse janë të prekur nga Covid. Sa i mungon të gjithëve dalja në diell, ndoshta vitamina D është e këshillueshme, por momentalisht duhet edhe gjithashtu të qëndrojnë në shtëpi. Normalisht temperaturat e larta tashmë po fillojnë si periudhë, fillojnë të vinë dhe normalisht do ketë kohë më tepër për të ekspozuar, për të marrë rrezet e diellit apo sasinë e duhur të vitaminës D, sepse momentalisht nuk është ky, si më thënë, qëllimi kryesor, është pjesa e qëndrimit në shtëpi dhe do vi edhe ajo kohë kur do merret kjo sasi e duhur e vitaminës D. Njerëzit e ndjejnë mungesën e normalitetit dhe shpresojnë dhe urojnë që të kthehen sa më shpejt në normalitetin e tyre, por sigurisht kjo bëhet duke respektuar sot atë distancim social që nesër të jemi më të bashkuar se asnjëherë. Ministria e Mbrojtjes thas se të 500 ushtarakët dhe studentët që ndodhen jashtë vendit janë shëndoshë mirë dhe askush nuk është prekur nga koronavirusi. Rreth 500 ushtarak shqiptar dhe familjar të tyre, por edhe studentë që studiojnë në akademitë ushtarake në vendet e NATO-s gëzojnë shëndet të plot dhe e vijojnë shërbimin e tyre në misionet e aleancës apo përfaqësitë tona diplomatike. Ministria e Mbrojtjes Olta Xhaçka dhe shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, General Brigade Bardyl Kollçaku, përmes një videokonference me përfaqësuesit më të lartë ushtarak shqiptar në strukturat dhe misionet e aleancës apo atashet ushtarak në vendet e prekura më rënd nga COVID-19, u interesuan për shëndetin e tyre dhe të familjeve. Fatmirësisht asnjë prej ushtarakëve shqiptar që shërbejnë jashtë vendit nuk ka simptoma të lidhura me COVID-19. Zonja Xhaçka i kërkoi ushtarakëve tanë të tregojnë kujdes me masat kundër virusit dhe i siguroi se do të jenë nën kujdesin e vazhdueshëm të shtetit shqiptar. Ministra Xhaçka bisedoi me përfaqësuesin ushtarak shqiptar në NATO, General Major Nazmit Sahani, përfaqësuesin shqiptar në Komandën Supreme të Forcave Aleate në Evropë, Kolonel Petricuni, atashet ushtarak shqiptar në Itali e Greqi, përfaqësuesin më të lartë shqiptar në misionin e kërkim shpëtimit në Afganistan, si dhe me përfaqësuesen më të lartë ushtarake në misionin e KFOR në Kosovë. Ministra u informua se kontingjentet shqiptare vijojnë shërbimin duke respektuar masat e reja kundër përhapjes së COVID-19, ndërkohë që 5 prej studentëve që studiojnë në akademitë ushtarake italiane janë kthyer në vendin ton, pas mbylljes së akademive nga qeveria italiane dhe aktualisht janë në vetë karantinë në shtëpitë e tyre pas një simptom. Studentët shqiptar ashtu si edhe kolegët e tyre të huaj vijojnë ndjekjen e studimeve online. Të gjithë ushtarakët shqiptar që shërbejnë jashtë vendit, por edhe familjet e tyre, kryejnë kontrolle mjekësore periodike, ndërkohë që janë në komunikim të vazhdueshëm edhe me shtabin e përgjithshëm dhe Ministrinë e Mbrojtjes për çdo nevojë. Qëndrimi në banesë në kohën e karantinës nuk duhet të jetë vetëm jetë sedentare, por ju mund të merreni edhe me sport. Ju sjellim tani këshillat e 2 instruktorëve të crossfitit. Ervini dhe Elgeri janë 2 instruktorë crossfitit të cilët para periudhës së koronavirusit ushtrimet i bënin në palestrën e tyre, por tashmë i ushtrojnë në shtëpi. Në kushtet e karantinës ata kanë menduar jo vetëm për anëtarët e palestrës së tyre, por edhe për qytetarët e tjerë të izoluar. Po pse ndërmorën këtë nismë, do na e shpjegoj vetë Ervini, një nga instruktorët. Ervin, pse ndërmorët këtë nismë? Duke qenë se jemi në kushtet e karantinës,
ne si stafi Hit Albania kemi ndërmarrë nismën që t'i qëndrojmë pranë jo vetëm abonentëve të Hit Albania, por edhe gjithë popullit shqiptar, duke i ndihmuar me disa ushtrime bazike, duke i ndryshuar dita ditës që mos krijojë monotoni dhe ato të ndihen sa më komod ke shtëpia, pasi situata po agravon dita ditës dhe njerëzit po ndihen shumë të stresuar. Cilët janë ushtrimet më bazike që mund t'i bëjë një qytetar nga shtëpia e tyre? Tre ushtrimet bazike që ne do shpjegojmë sot janë air squat, është push up dhe ab sit up për muskujt e barkut. Atëherë ushtrimit i parë është air squat, Edgeri do na ndihmojmë duke performuar, i hapim këmbët sa kemi shpatullat dhe do mundohemi të ulemi deri poshtë gjunjëve. Ulemi poshtë dhe ngrihemi lart. Edhe një herë për gjithë do ulemi deri në fund dhe do çohemi lart, por mos harroni që këmbët mbahen të hapura sa kemi gjersinë e shpatullave dhe ulemi poshtë. Ushtrimi i dytë që ne do performojmë është push up. Push up për meshkujt është mirë që ta bëni me majat e gishtave në tokë, të ulemi deri në fund dhe të çohemi lart. Për ato që nuk munden si meshkujt, por edhe femrat, do ju lutem shumë që ta performoni me gjunjën në tokë dhe të ngriheni lart. Ulemi dhe ngrihemi lart, duke i dhënë kontraktim maksimal gjoksit. Kurse ushtrimi i tretë është ab sit up për muskujt e barkut, është një ushtrim shumë i thjeshtë për të bërë, ku mund ta performojë çdo person në familjen e tij, duke qenë se është edhe shumë i thjeshtë. Atëherë i puthisim këmbët me njëra tjetrën, çohemi lart dhe kapim këmbët. Shtrihemi komplet në tokë, japim fleksibilitet trupit duke çuar duart pas dhe çohemi sipër. Organizata Botërore e Shëndetësisë këshillon se për të qenë të shëndetshëm, njerëzit kanë nevojë në përgjithësi për të paktën 30 minuta aktivitet fizik. Në kushtet e karantinës, lëvizjet janë kufizuar, por jo mënyrat alternative në kushtet e shtëpisë. Mjafton një follow tek faqja jon Hit Albania për të qenë çdo ditë live në orën 18. Ri në shtëpi, ushtro me ne. Programacioni Top Channel do ndryshoj duke u adaptuar me nevojën që kanë njerëzit e mbyllur në shtëpi. Në faqen tonë të internetit kemi hapur një sondazh ku mund të votoni për zgjedhur çfarë doni të shihni. Duke nisur nga e hëna 23 mars dhe në vazhdim, programacioni i Top Channel do të ndryshoj, duke u adaptuar me nevojën që kanë njerëzit e mbyllur në shtëpi për më shumë informacion. Kështu emisioni i dashur dhe shumë i ndjekur Ftes në 5 me autore Bjeta Sulo do të zgjatet live nga ora 17 deri në orën 19 dhe lajmet kryesore të Top Channel do të nisin në ora 19 deri në orën 20 çdo ditë jave deri në përfundim të karantinës. Në këto ditë të vështira për të gjithë shqiptarët, Top Channel ka vendosur t'i mbajë të informuar duke transformuar në dobi të informimit të shpejtë dhe të saktë të gjitha emisionet e veta që i janë kushtuar tërësisht situatës së rëndë të koronavirusit. Në këto çaste që flasim, gazetarët, operatorët dhe teknikët, punonjësit e logjistikës së Top Channel janë ende në terren në gjithë Shqipërinë, duke sfiduar rrezikun dhe panikun. Ata do vazhdojnë të jenë në shërbim të publikut vazhdimisht, me vetë mohim, por me këtë rast i bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve, t'ua bëjnë punën më të lehtë dhe padyshim autoriteteve, të cilët deri më tani kanë treguar indiferencë totale dhe të pashpjegueshme për të mbështetur gazetarët dhe televizionet, ndryshe nga çka ndodhur në shumicën e vendeve të prekura me koronavirus në Evropë. Ndërkohë ne do duam që programacioni ynë të përcaktohet nga nevojat dhe kërkesat e njerëzve të gjitha moshave që janë në shtëpi, përfshirë fëmijë, të rritur apo të moshuar, kudo ndodhen. Prandaj kemi hapur një sondazh në faqen e webit të Top Channel, ku mund të votoni për të zgjedhur çfarë doni të shikoni: lajme, filma, emisione muzike apo spektakle. Zgjidhni në faqen tonë dhe Top Channel do ta rindërtoj programacionin e tij në bazë të dëshirave tuaja. Ju faleminderit dhe mos harroni që jemi çdo çast në shërbimin tuaj. Me Top Channel nuk do t'jeni kurrë vetëm. Jonit na ndiqni të nderuar shikues, këtu do të përfundojmë me lajmet, miru pafshim.